Mua vjen që iku koha, megjithëse dat këshilla shumë të mira dhe informacione shumë të mira, vjen natë sepse nuk prekëm dot, po mbase një moment tjetër faktin që në Shqipëri kemi shumë probleme për sa i përket transplantit të veshkave. Dhe kemi shumë mangësi, po mbase një moment tjetër nuk e kam iden. Patjetër dhe dua të më ftosh se kam bajtur një trajnim pikrisht për transplantin dhe nutricionin në Turqi. Është tematikë interesante, besoj se një batutë mund ta bëjmë, po një batutë të shkurtër, po. Po do duash Marsida? Jo, në fakt jetë gjatësia dhe rritja e numrit të rasteve që vuajn nga smundjet kronike është edhe fal përmirësimit të teknologjisë mjekësore. Nëse më përpara nuk realizohesh siç realizohet në ditët e sotme, sepse ne shohim qendra dializet në çdo qytet të Shqipërisë, ne shohim pacientët të cilët transplantohen. Pra, pacientët i kanë një gjatësi më të lartë. Nëse në vitin 2005 ishin shumë selektive dhe ishin shumë kryet tek ne? Kryet, është paket falas, se cila realizohet, po. Si dializa, ashtu edhe transplanti i veshkave, janë paketa të realizuara, të rimbursuesh me 100% nga buxheti ynë. Realizojnë mjekët shqiptar këta? Në Shqipëri realizohet, po. Mjek shqiptar? Po, kirurg shqiptar? Ka të specializuar, ka. Dhe po flasim gjithmonë për spitalit publike. Në privat mund të realizohet padyshim, po çdo gjë është e rimbursueshme 100%. Ah, okay, në rregull. Çdo gjë është e rimbursueshme. Se ne po diskutojmë për paramisionin dhe kishte 2-3 raste familjarë, është njerëz që thonin kam ikur në Turqi, kam ikur këtu, se janë të mbuluara dhe të 100% nga buxheti. Okay, mirë. Ky është gjithsesi shumë. Përveç terapisë, pra si dializës, si transplantit, janë të rimbursueshme edhe gjithë medikamentet që lidhen me patologjitë në fjalë. Sepse nëse jeti ju pacienti është në dializ, patjetër që ka nevojë për medikamente tjera. Dhe janë të gjitha të rimbursueshme. Nëse pacienti pavarësisht se ka kryer transplant, ka nevojë për kortikoterapi, ka nevojë për imunosupresor, të gjitha janë të rimbursueshme. Marsit, faleminderit. Diola, faleminderit. Ju falem. Gjithë këshillat, mos harroni atë pizzën. 7 vjet ajo pizza. E sqaruam, e sqaruam. Dhe kujdes. Kujdes shëndetin e veshkës. Faleminderit. Kemi pas pak. Faleminderit.